Këto janë eksponatët të cilat nxënësit të shkollës fillore Fehmi Agani I sollën në këndin e shkollës së tyre. Veshjet kombëtare e në të ndryshme, orendi të vjetra karakterizuan ekspozitën të cilën ata kanë quajtur Trashëgimia Kulturore. U pa që nxënësit janë përkujdesur që të përgatisin edhe ushqime të ndryshme tradicionale. Për të parë nga afër këtë ekspozitë dhe për të përgëzuar nxënësit, erdhi edhe drejtoresha e arsimit Diana Çarkaxhia. Nxënësit thanë se përmes kësaj ekspozite janë munduar që të shënojnë festën e 28 nëntorit. Ekspozita është një aktivitet I cilin e ka organizuar arsimtara jonë e historisë. Ajo ka menduar që të krijojmë një kënd ku në të cilin do vendosin të gjitha gjërat që kanë qenë të më përpara dhe të ruajmë si si tradit e popullet tonë. Kjo iniciativë është marrë nga mësimdhënësja Melinda Rudi e cila një herit falenderoj edhe prindrit për bashkëpunimin. Festën e flamurit e kemi bënë një fest më madhështore, njëkohësisht duke menduar që entuziazmat e mia kanë qenë të mëhershmet, po ja që mendimin e drejtoreshës gjithë nxënësve dhe prindërve, ka qenë kontributi që unë ta bëj një gjë të tillë, në mënyrë që nxënësit të vetëdijsohen për ruajtjen e trashëgimisë së kaluarës apo trashëgimisë kulturore. Nga ana tjetër, drejtoresha e këtij institucioni arsimor, Majlinda Doli, tha se kjo ekspozitë I ka shtuar edhe më shumë vlerën shkollës të cilën ajo e dhëheq. Unë ju përgëzoj për iniciativën, është një aktivitet I shkëlqyer që keni bërë, e falenderoj gjithashtu edhe përgëzoj edhe arsimtaren Mirlinda Rudi, e cila ka kontribu në çdo moment, mi mbledh çdo mësim që ju e keni sjell, edhe arsimtarë të tjerë kanë dhënë kontributën në këtë aspekt. Gjithsesi kontributi më I madh është edhe I prindve, të cilët I shprehi falënderimin me këtë rast. Përveç këndit të trashëgimisë kulturore, këtë ekspozitë karakterizoi edhe shfaqja e filmit 28 nëntori, të cilën nxënësit në mënyrë vullnetare kanë përgatitur. Do ti më vi? Jam kosa, përndarsi kosën. Ja telegram.